Parlamenti Europian kërko njësi në njëhetimit të brendshëm për Komisionerin për zgjerimin dhe fëqinsin e mirë Oliver Varhejli për shkak të raporteve sa i kanë dërhyrë për të anashkaluar e vlerave demokratike dhe sundimit të ligjit në disa vende që janë në proces të antarësimit. Në tekstin e rezolutus për politikë të jashtme dhe sigurin e bashkimit e Europian që u votua të mërkurën, fidimisht nga Komisioni për punët e jashtme, më pas nga europarlamentarët, thuhet Parlamenti Europian mbetet thellësisht i shqetësuar për raportet se komisioneri për fshinësi dhe zjerim me qëllim bën përpjekje që ta nashkalohet dhe ullet rëndësia qëndrore e reformave demokratike dhe sundimi ligjit në vendet që janë në proces të antarësimit. Rezoluta e miratuar të mërkurën ka në fokus forcimin e rolit të bëjes në bod dhe reagimin në rethanat e reja ndërkomtare pas luftës ruse në Ukrajin. Në disa pjesë të tekstit përmendet rajoni i Balkanit përëndimor ku kërkohet që bëjeja të përshpejtoj procesin e zgjerimit si me vendet kandidate, ashtu edhe me kandidatët potencial. Bëtë gjithashtu thiri që të iqen sa më par vizat për qytetarët e Kosovës dhe për shëndetet njësja negociatave me Shqipërin dhe Macedonin e Veriut, sa i përket Serbis të uetë se vazhdimi negociatave të antarësimit, do të bëhet vetëm pasi i kështet të jetë në linjë të njëjt me sankcionet e bëjes nda i Rusis. Parlamenti Europian në nënvizon se të gjitha vendet që duan të bashkohen me bëjnë duhet në tërsi të përshtaten me vlerat themelore dhe politikate përbashkta lidhur me agresionin e paligjë shumë të Rusis ndaj Ukrajinës. Në disa pjesë të tekstit përmendet në ndikimi negativi Rusis në rajonin e Balkanit me synim të destabilizimit të rajonit dhe bëhet thiri që të parandalohet këndikim.